Merr edhe një kështu. Jemi regjistru nga Anglia te Faleminderit, faleminderit vlla, shëndet. Na pëlqejnë idetë tuaja, mendimet. Ju falenderoj shumë. Unë kam punuar në arsim 30 vjet. Ju uroj shëndet. Kemi shumë respekt edhe në intervista në televizor dëgjoj. Më gëzon shumë, më gëzon shumë vlerësimi juaj. E kam një paqartësi ndaj jush. Më thuaj. Keni qenë me mja? Jo. Asnjë ditë. Asnjë ditë. Mirë po kundërshtarët tanë politik duke mos ditur çfarë të vërtete të hidhur gjejnë për ne, Edhe ka zgjedhin gënjeshtrën. Unë s'kam qenë asnjë ditë pjesë e mjaftit. Desha me ditur edhe pastaj jemi rregull. Falenderoj shumë. Falenderoj. Vetëm rob që je i pa djallëzuar. U bie si Berisht, si Edi Ramës, Po ta them që unë do votoj për të. Falenderoj shumë. E meriton nga ato që të kam ndjekur në televizor. Kurse për këta tjera nuk votoj. Falenderoj shumë. Me kënaqësi të madhe. Si tjetër.